Ka qishte dhe shoqëria e tyre, Ola dhe Jasmina bëhen sërish armike. Jasmina dhe Ola kanë qënë dy vajza të diskutuara në programin e dashuris. Ola u paraqit si armike Jasminës në fillim të emisionit dhe zbuloj sa të kishin qënë shoqe dhe nuk flistin me njëra tjetrën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Gjatë një përballje në emision ato treguan se marrëdhënia e tyre u ndërpre pas një udhëtimi në Maltë. Gjithashtu vajzat thanë se më parë kanë jetuar bashkë dhe shpesh kanë pasur përplasje për gjëra të ndryshme në lidhje me jetesën dhe miqësitë e tyre, por kjo miqësi midis vajzave mori fund 2 vite më parë. Mirpo videot dhe fotot e publikuara në media dhe rrjetet sociale tregonin gjithmonë të kundërtën. Ato të dyja u pan shpesh në shoqërinë njëra tjetrës, gjë që tregonte se armiqësia mes tyre nuk ishte fare e vërtetë. Mirpo ky ribashkim mes mikeshave duket se nuk ka zgjatur shumë. Ola dhe Jasmina siç duket nuk janë më shoqe dhe për këtë flet Instagrami. Ato të dyja nuk e ndjekin me njëra tjetrën në rrjetet sociale, teksa vjet re se vazhdojnë të ndjekin pjesën më të madhe të ish konkurrentëve. Se çfarë mund të ketë ndodhur kësaj here? Mes dy mikeshave pritet ta mësojmë me kohën.